غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. E falenderojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavat dhe shumë selame më të dashurit ton Muhammedit a.s. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ju miqtë të nderuar, po vazhdojmë me vazhden e serialeve tona në kuadër të projektit ton istigfari dhe duaja. Porosia për këtë dit është istigfari të bën në ditën e kiametit të jesh në hijen e arshit të Allahut. Istigfari, nesër në ditën e kiametit neve na mundson që ne të jemi të strehuar në hijen e arshit të Allahut të barëk wa ta'ala. Në dy koleksionet e vërteta të haditheve të Imam Bukhariut dhe Imam Muslimit, qëndron hadithi vërtet, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Nesër, në ditën e kiametit, 7 grupet njerëzve do të kenë fatin të jenë të strehuar në hijen e arshit të Allahut, ku atë ditë nuk ka hije tjetër pos kësaj hije. Në mesin e këtyre 7 grupeve është edhe një grup ku pejgamberi alayhissalam thot: "Wa rajulun dhakara Allah khalian fa fadat 'aynahu." Njëri prej 7 grupeve që përfitojnë nga kjo hije e arshit të Allahut në ditën e kiametit është edhe kur një njeri e përmend Allahun kur ai është në vetmi dhe nga dashuria dhe frikë respekti që robi që ka për Allahun i lutojnë lotët, i lutojnë syt e tij plot lot, i rrjedhin syt nga syt i rrjedhin lotët. Do të thotë robi kur është i vetmuar dhe askush nuk është mes tij dhe Allahut te baraka te ala dhe fillon robi ta përmend Allahun dhul xhelal, fillon ti kujton gjunat e tij, pëndohet të këllahu subhanahu wa ta'ala, bën taube, kërkon falje, dhe shpirti i ti e ndin nevojen për Allahun dhul gjelal, atër sigurisht se edhe prej syvet e ti, rjedhin dhe pikin lotet, dhe kjo është aj momenti që robi përfiton, dhe do të përfiton nesër në ditën e kiametit, ku do të futet dhe do të strehohet nën hijen e arshit të Allahut. Allahu na mundsof të gjithë neve që të strehohemi nesër në ditën e kiametit në hijen e arshit të Allahut të barëku wa ta'ala, ku atë dit është temperaturë e madhe, është vapë e madhe, është siklet i madhë, vetëm ata të cilët kanë bë veprat e mira në këtë botë, kanë mundësin dhe fatin të futen dhe të strehon në hijen e arshit të Allahut të barëku wa ta'ala. Një çështje tjetër që ka të bëjë me istigfarin është se istigfari të dhuron dritë nesër në ditën e kiametit në urën e siratit. Ata të cilët në dunja nuk e kanë ndalë asë njëherë fjallën e tyre estagfirullah, estagfirullah, kërkoj falje, o Zotim, kërkoj falje, ata nesër në ditën e kiametit në urën e siratit, istigfari tyre në dunja do të konvertohet në një dritë të fuqishme, a në urën e siratit mbretron një errësirë e madhe. Vetëm ata të cilët kanë bërë veprat mira në dunja kanë mundësi që të kenë dritë dhe të ndriçohet rrugtimi dhe kalimi i tyre i urës së siratit. Përndryshe, ura e siratit karakterizohet me errësira dhe me rreziqe, ndërsa ata që në dunja vazhdimisht kanë thonë estagfirullah, estagfirullah, le ta dinë se gjithsesi nesër në ditën e kiametit istigfari atyre do t'u bëj dritë. Thot Allahu te baraka wa taala, "Wa man lam yaj'al Allahu nuran fama lahu min nur." Kuj Allahu nuk ja dhuron dritën, ai do të mbetet gjithnjë pa dritë dhe pa nur. Allahu mos na privoft prej dritës së tij. Allahu
na i dhuroft dritën e ti dhe na i mbush zemrat dhe shpirtat ton me dritën e ti, insha Allahu Ta'ala. Sa e përket argumentit që ata të cilët bëjnë istikfar në dunja, istikfari dhe të bëhet dritë nesër në urën e siratit, është ajeti 8 i cili vjen prej surës Tahrim, ku Allahu Tebaraka ve Teala thot: Ja ju alladhina amanu tubu ila Allah. O ju besimtar, pendohuni të gjithë tek Allahu, tawbatan nasuha, me një pendim të sinqert. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Ndoshta pasi që ju të pendoni sinqerisht te Allahu, Allahu do t'ju afal të këqijat e juaja. Wa yudkhilukum jannat, dhe do t'ju bën që të hyni në xhennet, në xhennete. Të gjërimin tahti el anhar, e në ato gjennete, po është tyre rjedhin lumej. Jo me la ju khzillahun nebi, atë dit kur Allahu nuk do të tërpron, nuk do të tërpron të dërguarën i ti. Wa lëdhina amanu, edhe ata cilët kanë besu, asa ta nuk do të tërprohen në dit, ma ahu nuruhum jes abejnihim. Ata që i kanë besu Muhammedit a.s. nesër në ditën e kiametit, para tyre do të kenë një dritë bejnë e idihim, para durve të tyre do të ketë një dritë, wa bi e imanihim, dhe në anën e djathë të tyre do t'i përcjell drita. Edhe para durve, edhe në anën e djathë do t'i përcjell di drita. Dhe duke hecur ata, nesër në ditën e kiametit, je kulun, atëre besimtartë, kura shohin se për para e kanë dritën, dhe në anën e djathë të tyre e kanë dritën, nga se kanë qenë pasuesit e Muhammedit a.s. dhe para prakisht kanë kërku falje nga Allahu dhe janë pendu me pendim të sinqertë. Besimtartë fillojnë dhe bojnë dua, ja kuluna, rabbena, etmim lena nurana, o Zotjon, na plëtsa dhe ma shumë dritën ton neve, o gëfir lena dhe na fal neve, inneke ala kulli shenë kadir, ti me dëvërtetje i plëtfuqishëm për mi gjdo sen. Dhe në thot, ajeti i tet i surës të hrim, në të regon se besimtarët e vërtet pëndohën sinqerisht e Allahu, e pas pëndimit, ata përfitojnë se Allahu u afal të këshijat e tyre, u amundson të hynë në gjennete, dhe nesër në ditën e kiametit, kur shumice e njerëzve turpërohen, Allahu Dhul Gjelal nuk i turpranë. Nga se këta ishin me pejgamberin a.s. ishin pasuesit e ti, ishin pendu sinqerisht të Allahu Dhul Gjelal, dhe para durve të tyre dhe në anën e djathë të tyre e shohin një dritë e cila ata i përcjell, dhe drita atyre u andriqon rrugën edhe në urën e siratit, dhe kur e shohin këtë dritë, besimtarët prap kthehen tek Allahu dhe thojnë: Rabbana atmim lana nurana, o Zotion, na plotëso dritën tonë, na dhuro dritë sa më shumë derisa ti shpëtojmë rrezikut të urës së siratit. Waghfir lana, dhe na fal neve, innaka ala kulli shay'in qadir, se ti je i plotfuqishëm mbi çdo gjë. Andaj të nderuar vëzër dhe motra, elusim Allahun subhanahu wa taala që derisa ti jemi në jetën e kësaj bote të pendohemi sinqerisht tek Allahu ynë, të bëj kërkojmë falje për dëbamat tona, nëse nesër dëshirojmë që kur të na vjen momenti të kalojmë urën e siratit, e cila është rrethuar me plot errësira, neve istigfari dhe veprat tona të mira të na konvertohen, në dritë, dhe ne të arrim me faqe të bardhë të kalojmë urën e siratit dhe të përfitojmë prej gjenneteve të Allahut. Allahu na mëson gjennetin neve dhe prindërve tanë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.